Përshëndetje miq. Mirëseerdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Receta e ditës së sotme do jetë sërish një gatim tradicional. Është fjala për qumështor me kripë. Është recetë e cilën nana ime ka përdorur shumë dhe unë sot do ta ndaj me ju. Nuk kërkon shumë përbërës. Do përdor 1 kg qumësht, 3 vezë, 3 lugmill, 2 nisë shte, sigurisht edhe erëzët. Pra kam gjithë përbërës, si të fillojmë përgatitjen. Në fillim do thyem 3 vezë. Shtojmë pak kripë, gati gjysëm luge çaj me kripë, pak piper, pak vaj ulliri, 30-40 ml. Grim pak arë muskat. Ndërkohë furin e kemi ndezur në temperaturën 250 gradë. I përzijim vezët e gjithë përbërësit e tjerë. Dy lugjelle nisështe dhe 3 lugjelle miell. I bashkojmë të gjitha bashkë, duke i shtuar nga pak qumësht që mos na bëhet me kokrizën. Do shtojmë 1 litër qumësht. Vazhdojmë shtojmë qumështin, sigurisht duke e përzier. Një litër qumësht. Kremin e kemi gati, është i njëjtë, pa kokriza. Përgatisim tavën. Recetat tradicionale zakonisht kërkojnë pak gjallë, ndaj gjithë sipërfaqen e tavës ne do ta lyejmë gjallë. Masën e përgatitur të kremit e vendosim në tavë. Si e kemi direkt dhe në furë, në temperaturën 250 gradë për gati 40 minuta. Me gjitha të gjatë kohës e pjekjes edhe do të shikojmë. E lajmë qumështorin të piqej për 40 minuta, qumështori është në këtë gjendje. Ka ngrirë totalisht, është recetë që mund të përdoret dhe i kripur dhe e ëmbël. Të dashur miq, receta jonë këtu përfundon. Shpejt, thjesht dhe me pak përbërës. Unë nuk jo la shumë kripë, që kush ka mundësi, kush nuk e dëshiron me kripë, sërish mund t'i edhin sheqerë, reqelë, mjaltë, çfarë të dëshironi. Kjo ishte dhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.